sepse do me thënë, neve njerëzit kujtojmë se jemi të rinj gjithmonë. Jeta këtu e tregon që kjo apo jo bëje fëmijë, rritesh pak, apo jo, dhe bësh, rritesh, apo jo, bësh i ri, plakesh pastaj, dhe vdes. Kjo është jeta e njeriu. Apo jo. Dhe neve jemi mësuar në përgjithësi të mos e përmend fjalën vdekje ose kur vdet ndonjë njeri, mos e shif. Largohemi sa më tepër, apo jo? Në fakt është dituri, duhet më e pas, sepse është gjë që ke parasysh që duhet kesh parasysh që do të ndodhi dhe çfarë është mirë që ta kalosh sa më lehtë dhe me sukses. Këto në fakt në kohë të hartë mësoheshin që në klasë parë. Pra, tregonin jetën, çfarë duhet hash, si ti mësos, çfarë është ushqimi më të mirë, si mbash një trup të mirë, si të kesh sukses në jetë, si të mos vuash, si të kesh gëzim, edhe si të kesh dhe një vdekje të suksesshme. Me dhe mbaron në këtë, edhe mbaron dhe ngjitesh në botët më të larta, më të mira, më përpara. Kurse tani nuk as që bëhet laft ta përmendësh fjalën sukses në kuptimin e jetës dhe të vdekjes që janë realitet në fakt. Apo jo, është realitet. Po, në këtë nuk ka shmangë. Apo jo. Është diçka e pashmangshme sepse është pjesë e jetës, ndaj jo. Ha, sido që ti jetë. Si? Dikur atëherë, nuk ka qenë. Në kohë të harta. Në fakt, jeta, thot prashantri vedi guru im, në më përpara në tokë, në kohë të harta, pra njerëzit ishin në nivel të tjetër perceptimi dhe inteligjencë, ndriçimi, apo jo? Atëherë kishin jetë gjatësi më të lartë, po kishin dhe jetë më të mirë. Sepse ti nuk mund të jesh në këtë jetë që jemi në sot, 1000 vjet, edhe të vuash si qenë, ke parasysh ti, çfarë përjetojmë këtu te kjo jeta. 1000 vjet, domethënë është e pa, edhe universi ka logjik, domethënë është e pamundur. Apo jo, kështu që 100 vjet maksimumin 120 ke parasysh ti. Sido që të jetë, sido që të jetë, njeriu pra do le të përqendrohemi tek tani. Se kemi kaluar në kohë, apo jo, i ri, bebi, dhe pikërisht dhe Buddha, apo jo, kanë dëgjuar, Buddha pra është një nga avatarët e Vishnjës, si më thënë, më përpara, a i nuk donte që të vdiste, ose nuk donte që të përjetonte. Kur e pa, do më thënë që njerëzit, a i ishte përëndia në fakt që ishte lindi si princ. Lindi princ, i një mbreti shumë të pasur, shumë të sukseshëm, apo jo, në këtë botë. Dhe a i mbreti nuk donte që princi quni vetë të përjetonte probleme, si që përjetojmë përgjithësi njerëzit, apo jo? Se ke këtu halle e gjëra, apo jo? Nuk ka njeri pa halle. Edhe mbajte 20 vjetë në mbretërinë e ti, dhe më dhënë të palati që mos vuan të mos kisha asë gjë. Edhe një ditë doli Buddha, dhe më dhënë Budh, pra ky quni, doli me shërbjësi në vetë, apo jo? Si ishte princë. Edhe kur pa aty në rrugë, pa njerëz që ishin të varfër, edhe i tha, ua, tha, pse kësh ka që varfër, kësh ka bukë për të hëngër. E po këshu ka tha njerëz, i tha shërbjës, i ka njerëz që nuk kanë shumë lekë, së kësh kështë parë në i herë. Edhe e si prap, nuk e di njerëzit to. Edhe e si prap një ca metra dhe pa njerë një lypë si ishtë duke vdekë. Po vuan të bilës, i dhimtes, ke përët ishte keq fare. Ua, i tha, që po punë kë? I tha shërbyesit, se shërbyesit dinte më shumë, nuk kishte brenda princ, apo jo, dinte realitetin. Edhe i tha, ai i tha që ky po vdes, i tha. Që që tha, pse vdekja ekziston? Edhe i tha, ai po ekziston, tha. Ua, i tha Buddha, pse mund më ndodhi dhe mua? Po, tha, mund të ndodhi dhe ty. Çdo njeriu mund të ndodhi. Që që aja bëri Buddha? Qysha minone, me vërtet? Jo, tha, nuk, qysha unë nuk pranoj këshu. Edhe në fakt, Buddha zgjodhi të largohej nga mbreti, pra nga familja vetë, më thënë, çdo gjë që kishte, apo jo? Dhe shkoj në natyrë. Natyra përfaqëson gjithashtu energjinë femërore, hynore, dhe shkoj në natyrë poshtë një peme fiku, në fakt peme fiku. Ne fiq kemi në Shqipëri plot. Jo të gjithë shtetet kanë. Në Indi e tjerë e tjerë.
Pra shkoj në një pen, poshtë një fiku dhe filloj të meditonte, që do të thotë me një trup të qëndrëzuar, filloj të lavdëronte me Z, qenjet e larta, Zotin, të vërtet të larta. Në fakt, shiv dhe nëra, e? Pra, të vërtet, sot kujtojnë se Buddha vetëm rinte në poshtë një pene, me sy mbyllur, kaq, mërpafshim, plente e gjumë, ai bënte pra lavdërimin, qëndrëzimin e trupit. Pra bënte meditimin. Meditim do të thotë qëndrëzimin e trupit dhe folura nga qendra e kohës. Dhe kështu ai arriti ndriçimin e mendjes në këtë mënyrë, pra u bë, si më thënë, i pavdekshëm. Pas shumë vitave etj. Pra bëri LPSH-n, lavdërimin për kulen, shërbimin ndaj më të lartë dhe ignorën, quhet në sipas rregullit. Pra arriti ndriçimin e mendjes. Kështu arrihet ndriçimi i mendjes. Nuk arrihet duke shit patate dhe duke pa politikë. Bëri LPSH-n, poshtë një pene, pra e bëri vetë, do ta bëj. Dhe në këtë mënyrë pasi mësoi si është e mundur në fakt të bësh i pavdekshëm, që do të thotë doli nga cikli i lindjeve i vdekjeve. Kupto, kjo është liria, që në fakt qëllimi çdo njeriu që lind është të arrisë këtë, por pa dituri, apo jo, ai fitoi dituri. Kur fiton dituri, quhet drejtimi i mendjes, domethënë, nuk lind, nuk vuan, nuk kalon nga matriksi, okay? Kjo është, dhe arriti pra të dilte nga matriksi, nga cikli lindjeve i vdekjeve, dhe në këtë mënyrë bëhet pra perëndi, kjo quhet perëndi, pra në formë, ishte në formë njeriu, pra lindi, dhe hynit, ose qenjet e larta, kur lindin në këtë tokë, për të dhënë njeriu dituri, lindin në formë njeriu, sepse është rregull hynor dhe kjo. Se çfarë po të lindin në formën e gjithë qiellit? A jo? Do të trembem, s'do dëgjoj asnjëri ikë futja vrapit. Normalisht. Mirë, do vazhdojmë me planin tonë.